reagon për herë të parë Donaldi, konfirmon darje nga Beatrixë Ramosaj. Beatrixë Ramosaj dhe Donald Veshaj duket se janë darë përfundimisht. Çifti që bën shumë bujë me lidhjen e tyre brenda shtëpisë, u ndan shumë pak ditë pas daljes së Donaldit nga shtëpia. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ishte festa e post Big Brother ku nisën të gjitha dyshimet. Më pas, ram poshtë në moment kur Trixa hoqi Donaldin nga Instagrami. Ky i fundit nuk ka reaguar fare deri ditën e sotshme kur e hoqi vet Trixën nga Instagrami. Dhe kjo tashmë mund të merret si konfirmim për ndarje definitive të çiftit. Nuk dihet ende se cila është arsyeja e ndarjes, por gjatë qëndrimit në shtëpi Donaldi kishte deklaruar se nëse Trixa kishte ikur nga Shqipëria ai nuk do të fliste më me gojë. Kjo supozohet që të jetë një nga arsyet e ndarjes së tyre.